Shikues të nderuar të ora24.tv dhe almagos.com, jemi edhe në një podcast të radhës, ku si zakonisht të flasim për çështjet më aktuale. Kam nderin që sonte në studio të kem zëvendës kryeministrin e parë, zotin Izet Mexhiti, njëkohësisht edhe ministër i ekologjisë, kështu do ta përshkruaj shkurt që ta kuptojnë qytetarët. Zotin Mexhiti, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, mirë se vjen. Si ndjeni një radhë parë njërë në studio në ora24, edhe në pik podcast, si u duket atmosfera, se këto qëllimi është të flasim shlir jo me kornizat caktuara të interviste. Me mirëm për para do më thënë që veçova, se jam për herët parë këtu, që është këndej Vardarit, pra në qendër të Shkupit, mu në qendër, juroj do më thënë punë të mbarë, suksese, këtu është një ambient i ngrohtë, të ambient do më thënë solid, që i ofron kushtet për të bëjë një debat kështu të drejtë për drejtë dhe pa dorës. Shpërpo, pa tjetër, flak të bëjmë biset, pa. Se debate, shumë shpejt dhe të jemi me debate, si që informoha, për nuk të duat njërë të bëjmë të apur për opinionin. Dhe të imagjit, ajo që është ma aktuale për momentin, është që është e zgjedhjet parakokshme parlamentare në bas një deklarate nështë për një qëllim të caktuar që edhe zoti Mickovski duke ju kundër përgjigjur opozitës dhe po vazhdo në bajet si tema adekuate. Kishte sot përgjigje konkrete prej kryeministrit Mickovski se ka kohë për zgjedhje parlamentare, zgjedhje lokale të tjenë reperi më i mirë për ato se a duhet ke zgjedhje parlamentare ose jo. Konkretisht si është qëndrimi juaj tash mu ta elaborojmë më mirë, se jemi më shlirë dhe a duhet qytetarët dalin edhe njërë ka të shpejt të deklarohen. E porë të regon dhe që opozita shqiptare, cila ka qenë pozitë gjatë ko, astësi të pajtohet me faktin pra që nuk jam pjesë e kësaj qeverie. Me vetë faktin që ka një regull në demokraci që 100 ditët e para i pët mundësi qeverisë të sërrej, derisa të pozicionohet, të tablohet, në më thonë, heshtë opozita përdonë këtë mundësi dhe më ndenjë në pas 100 ditëve fillon ajo fushata ma e egrë opozita që i takon është legjitime. Këtu opozita shqiptare, pra prej ditës parë, nuk është pajtu me këtë, nuk e ka respektu këtë regullë demokratikë. Dhe kjo e dyta është edhe ma qesharake, do më thonë, kur bëhën 4 muaj, hajde shkojmë në zgjedhje parlamentare. Kjo është sikur tash në Amerikë, do më thonë, endi pa përfëndu procesit zgjedhor, do më thonë, se do zgjedhët Trumpi president, dhe pas në jave, dalin demokratët, kërkojnë, hajde dhe shkojmë në zgjedhje. Zgjedhje atje do këtë pas 4 vite, 5 vite, ashtu si që është e para pa me ligjet atje, apo të ligjet që janë këto, e para. E dyta, nëse marim prapër nga numrat, prej viteve 90-a dhe mësot, nuk ka pas qeveri që ka pas në mbështetje të shtë me 78 deputet, dhe mos flas pra dita ditës ku do kalon edhe 800. Ju e dini që 4 vitet e kalume, qeveria ka qenë në kamp të qelësta, edhe vazhdimisht ka pas 61 deputet, 62, 63, dëshmitarë këni qenë që në një moment me Zotin Recepi e shpëtum qeverin, në maton se do kishë qeveri të rej para 2 viteve me krye me Mickovski. Do shakdo t'ju ngus pastaj po... Ok, për argumentimin, pra nuk ron një qeveri që është me 61 deputet dhe tash do t'bja një qeveri që është me 2/3 e shumicës. Ose cila duhet logika e një shumicës që sa ka fillu pra të kërkon votën e qytetarve, për li thot qytetari për çka doni. Të edhe i t'i keni, do një 120 deputet t'i keni në parlament. Pra nuk ka asë një argument politik, kjo është politik ditore, ku nuk ka ofert të qartë, nuk dinë në vëthonë, dhe do flasë me qemi këtu në pak ma haptazi, me ndë që është se këmë qemë pjesë ati subjekte, kjo është, kemi qenë një vjetë e gjysë, më thonë 2006-2008 pjesë opozitës, këmë qenë edhe shef shtabin në atë periudhë, nive republikanë, kjo është, do më thonë, një mekanizëm thjesht për të arrejnë të antarësin gjonë që mosikë. Dhe më thonë, do këthejmë për një muj, do këthejmë për dy muj, do dalim me protesta, dhe më ndekë kur në leshojnë që nuk ka përkraje për protesta, do bëjmë takime me qytetarët, dhe kur bëjmë takime me qytetarët, dhe që bëjmë takime me strukturat partijake, bëllë ato silën të njëtit Likov, Kumanov, mëndej Kumanov, Likov, pra debat në dhe rrejnë njëri tjetëri. Dhe përshka kjo ndodhë se mërënda këtyre 8 viteve ka ikë shumë rini, dhe më thonë, shqiptare në gurbet, në diaspor, dhe dyta është nuk ka kaus politike. Cilë është kauzë, dhe më thonë, për të i rikëthi në pushtet dikon, jo, qytetari mund të
të rebelohet, të revoltohet, të shprej ata kur ka një kaus politike, ka një kaus ekonomike, ka një kaus, cilë është kauzat, më thonë, u bo nami pëse dikush në, që ka qenë vazhdimisht në pushtet dhe sot nuk është pushtet. Po mirë, i duhet, më thonë, edhe pozita e ka të mirën e vetë, pastron gjakun, reformohesh, ba një program 3, një ide 3 dhe pretendon për të rikëthirë. Zotja Ahmeti, në ato paracitjet e fundit që i ka bërë, e theksoj, e në gjova një piesë më konkretisht, ku thotë vazhdimisht do të thirem në legitimitetin. Dhe tani, është pyetja ka legitimitet etnik, si që her pas here e përdor edhe opozita aktuale, por edhe pushtetit, flasim gjithmonë për partitë politike shqiptare, edhe legitimiteti i votës. Dua një koment rreth legitimitetin nga ana juaj, por ndoshta pak ma specifik nga ajo që është thonë drejtar, sepse qytetarët fundfondit vazhdojnë të ushqen me demagogji, e flasë këtë në përgjithësi, edhe pse dim demoralizimin e tyre dhe duan gjëra më konkrete. Tash, opozit kur prej opozitës, këtë e them hapur e si mendim, pa asnjë problem, prite që të ketë veprime konkrete të kritikojnë çështje konkrete rreth qeverisë, flasim për shembull legitimitetin e kanë çështje parimore. Kuptohet se kur ti kem në studio ose ti kem edhe ato përfaqësues të opozitës do ti pyes konkretisht po çështjen e legitimitetit që ku thirret opozita konkretisht BDI-a dhe grupi i zotit Cela. A sa ka bazë për ju dhe si e komentoni? E para pra nuk e ka dertin e shqiptarëve, se po ta kishtë dertin e legitimitetit, mërënda 20 viteve do e këshmi bo që tjetë pjesë e ligjeve të Maqedonisë, që qeverinë e Maqedoni mund formohet nga Maqedonësit dhe shqiptarët pra që do jenë legitim, në më thonë që do fitojnë shumicë. Kjo nuk ka ndodhë pra në mërënda këtive 20 viteve, sepse nuk e ka pas mendën të legitimiteti. E dyta është 2006-2008, ka pas një marveshje të majt, e cila nuk ka qenë pjesë e shkruar, nuk ka qenë marveshje e shkruar, po kanë qenë non-paper, më thonë bashkëpunim me ndërkombëtarët, që të respektohet shumica me shumicën të bëjnë qeveri. Mirë po, pas 2008-ës, deri 2024, BDI-a nuk ka pretenduar që këtë të bëjnë pjesë të ligjit, sepse ka desh që kur ti konvenon, në më thonë të thirët legitimitet. Kur si komenon, mos thirët legitimitet. Kjo është argumenti parë. Argumenti dytë është se pikërish këtë marveshjet majë, që kemi inicuar ne, si atëherë, dhe më thonë, si pjesë e BDI-së, që ka qenë marveshje e jo e dukshme, pra një non-paper, prapë, dhe më thonë, njëta marveshje që ne kemi inicuar në 2016, ne kemi thuj. Sepse kemi bëhë qeveri me LSDM-n humse të zgjedhjeve dhe jo me Vumaron, e cila ka qenë fituese, sepse rezultatet ka qenë 51 me 49. Me 42, në fakt. Dhe unë kom qenë një apjative që kom kërku, dhe më thonë, kom qenë idhëtari asoj që antarësimin e NATO dhe interesat më gjëra strategjike janë më të mëdhe se sa marveshja e majtë, se sa legitimiteti i palës Macedonë. Dhe nuk mund thirësh diçka që vetë ke inicu, vetë ke thuj si marveshe. Dhe treta, dhe bëjt dhe jetë një pytja retorike. Në kuptimin, kur kërkon zëti Ahmeti legitimitetin, e thirët në mënd të BDI-s, apo thirët në mënd të Dushit, në mënd të DPS, në mënd të Bosnjakve, në mënd Kolashinacit, në mënd që nuk ka asgjë të keqe, po të prej frigës, mbas 20 viteve, nuk del vetë si BDI në zgjedhje, dhe del me një koalicion multietnik, dhe pasi del me koalicion multietnik, kur dështon me këtë, atë thirë në legitimitetin e shqiptarëve. Kur thirët në legitimitetin, thirët si BDI, se si BDI ka humë zgjedhjet. Më thonë, numrat janë në favorin tonë. Nëse thirët në koalicion multietnik, atërë kush logika është kontradiktorë, dhe më thonë, bëjsh koalicion multietnik, vetëm e vetëm të imponohesh më në qeveri, dhe momentin kërës je pjesë e qeverisë, të thirësh në terenin shqiptar, apo në kampin shqiptar, a për cilit ke ikë vetë, është kontradiktore me vetë, pra nuk dinë qka flasin. Në periudën kur, para se të formoni partijin të edhe tjeni pjesë e opozitës, tash më në pushtet, ndodhen shumë rrethana interesante, njërë ishte ajo, para se të vinit të, njërë ndodhi që shtja e shpëtimit qeveris të seko, si që përmendet edhe ju me zotin Gastrio të Rezhepi, dhe do t'ju pyete konkrete për këto, po pastaj pasoj edhe për plasit brenda BDI-s, grupi i zjarit, jashtë quajtur edhe kështu më radhë, ndodhen disa procese që me të vërtet ishim si
ekskluzive, temi për politikën 30 vjeçare të qytetit pavarur. Mirë po, pyetja e parë shkurt, konkretisht të bëj. A jeni bërë nga perspektiva e sotme? Ju pyes tash ka perspektiva e sotme. A jeni bërë pishman që keni shpëtuar qeverinë me zotin Kastor Rexhepi në 2020, mos ka bëjmë më herët. Jo. Jo, sa e qeveri, dhe më thonë, faktor determinant i asaj qeverie ka qenë Levica. Se 61 deputet, atare formuaj me Levicën, dhe atare dhe më thonë, do kishte devijim të kursit properendimor të Maqonis. Dhe ajo ishë më madhore, më e damshme, se sa, dhe më thonë, këto rigrupimet, apo mendimet ndryshet, dhe më thonë, mrenda PD-s, ose mrenda kampit politik shqiptar. Dhe sot mendoj që me mburje them që me zotin Rexhepi kemi arrujt kursin properendimor të Maqonis. Është çështja e parë. Mandej ka pasur domethënë formimi i grupit zjarrit i fraksionit brenda Bashkimit Demokratik që është një vlerë evropiane. E dyta nuk na u dha mundësia të funksionojmë si fraksion brenda BDI-s. Përkundrazi domethënë filloi përjashtimi, degradimi prej pozitave shtetërore dhe partijake deri në momentin kur është pra edhe shkarkë domethënë zgjedhja e degës së rrethët të Çairit, nën kryetarëve të tjerëve. Do të thonë, ishte një lloj përjashtimi i jon nga subjekti ku kemi kontribuar 20 vite, dhe unë me bashk mendimtarët e mi, me ata që mbetën, jo ata që u rikthyen atje, ulëm dhe kemi pas dy alternativa para vetës. Njëra ka qenë ta lëmë krejt politikën dhe të shkojmë në shtëpi, apo të luftojmë për idejt tona, për bindjet tona, dhe përcaktimi ishte që të luftojmë për bindjet tona, sepse ishme shumë të sigur që jemi të drejt, dhe ajo që është, dhe më thonë, edhe më interesante, ne para se ta formojmë Lëvizën Demokratike, kemi fillu të kontribuim në unifikimin opozitës shqiptare, sepse kemi ditë ta lexojmë skenën politike në Maqedoni, që prej 2016-2015, ndoshta edhe pak më herët, BDI-ja ka qenë humbëse e zgjedhjeve, populli shqiptar ka votu anti-BDI, po defekti ka qenë se mos e unifikimi opozitës shqiptare. Pra ndaj, strategia jonë ka fillu me unifikimin, bashkimin, kemi edhe në kontribut, për ta unifiku, bashku opozitën shqiptare, prej majit qërshorit, dhe kemi themelu Lëvizën Demokratike në 13 gusht vitin e kaluar, dhe mendoj që momentin kër është bashku opozita shqiptare, është këthi shpresa të opozitarët, të shqiptarët, dhe kjo ka qenë momentin kër opozita ka fitu. Ndodhen shumë rrethana, ndoshta do t'i flasi pak disa gjëra që nuk keni biseduar në kështu formati që mund t'i spjegoni. Tash kur shkojmë, do t'i ajo që ndodhi me zotin Rexhepi, i treguat arsyet e juaja dhe më pas fillon edhe përplasjet brenda partisë. Sot e keni zotin Bexheti, zotin Xhaferi, më thonë zotin Musa Xhaferi dhe shumë edhe një pjesë tjetër të grupit zjarri që nuk janë më kashi ushtash, po e edhi muhabetin herë në një temë herë në tjetër sepse vetë formati është ashtu. Janë pjesë e opozitës, po ju bëjnë kashi juve si pjesë e pushtetit, si i shikni këto zhvillime ose si i komentoni? Pse po ju pyes? Po ta elaboroj pak kështu. Një periudhë saktuar 8-9 muaj zgjati ose ndoshta më shumë çështja pjesa e aktivitetit i grupit zjarrit dhe kishit një kaos të përbashkët. Dhe tani me pjesën më të madhe tati grupi i keni përkashi për t'ju bërë opozit edhe për t'ju akuzuar për shumë çështje tjera, sidomos akuzat pak të nga ajo që e vërej unë. Zotit Bexheti si kryetari i grupit parlamentar edhe pjesës tjetër janë drejt për drejt ndaj Izet Mexhitit. Si i shikni gjithë këto? Po mirë, ato të më kuptoj që ndaj me e, se unë jam ato që të rëndës kriministë në qeveri, është e vje e partë. E dyta, mendoj se kërë kemi fillu këtë, dikush ka posë probleme ripozicionimin brenda BDI-s dhe dikush e ka mendu, ka posë mendim ndryshë dhe i ka shku dhe rinë fundë të mendim ndryshë. Unë s'kum pas nevojë, domethënë, për ripozicionim, se në kërë këmë fillu BDI-n, këmë qenë nën kryetar i Bashkimit Demokratik, kryetar i BDI-s për degën, Çajirit, një të degët më të fuqishme të BDI-s, dhe një të nkohë, domethënë, edhe shefi grupit parlamentar dhe mandej bas dorëheqës vetëm deputet i grupit parlamentar. Mjaftushëm, domethënë, bile tepër pozicione nëse nisëm nga vetë vetëja. Po, këtu nuk ka qenë betejë, domethënë,
për vetë vetë. Dhe më thonë, ka qenë një mendim ndryshe i gjithë atyre që s'jam pajtu me ekzekutivin e kalum, dhe më thonë, dhe me politikan brenda BDI-s, ne i kemi qëndru besnik kësa ideje dhe kemi artë, direktu kemi artë, dukush e ka pas pa ripozicionim në BDI, ja kam pa hajrën edhe grupit zjarit, dhe më thonë, janë ripozicionu, sot ne jemi pjesë shumicës e qeverisë. Ato janë pjesë. Kanë kredibilitet për t'ju kritikuar juve si edhe si Izet Mëngjiti edhe si qeveri. Si mbas jush? Ja lëm qytetarëve atë. Mendoj ta vlerësojmë. Në rregull. Po ish kolegët e juaj tash pas kaq vitesh pushtet edhe pozicione të ndryshme, ju shumë të në rasteve keni qenë kryetari i komunës përveç pozitave partiake dhe sot së vendës kryeministër dhe ministër. Tua ti bisedojmë dy çështje të cilat po ashtu tani po mbrohen nga ish kolegët e juaj. Çështja e balancerit e cila më është diskutuar dhe është terur ndoshta. Si çështja dhe është çështja e gjuhës shqipe. Sa është e drejtë që ndodhin në atë periudhë kohore kur ndodhen, më thonë kur BDI shkoi në opozit dhe këto çështje mbrohen po ashtu nga kolegët e juaj me cilët kam pasur ndoshta kohën kur ju keni qenë kryetar komunë, ato kanë qenë në ekzekutive dhe siç e thatë kanë mund t'i mbrojnë me ligje, me ndoshta edhe t'i bëjnë pjesë të kushtetutës, kur edhe unë personalisht si gazetar në atë periudhën kur ishin bashkë me kushtetutës insistonim që çështjet etnike shqiptare të mund të bëhen në ato ndryshime kushtetuese që u bën për marrëveshjen e Prespës. Okej. Këtu do të pak më gjansi se janë tema domethënë që ja vlen pra ti debatojmë pa që të kenë qytetarët pak më hëllë. Lirisht, folim hapur, kemi kohë, s'është problem, po. E para defekti kryesor me reaktionin 20 viteve ku kam pjesë edhe unë të fajtë, se unë kom qenë pjesë, pa ma prasysh e kom qenë kryetar komune, kom qenë nivele më tulta, kam përgjithsinë para ta, që nuk arritëm ligjet që sjellin me dy shumica, edhe me shumicët e badinterit, përveç shumicës së thjeshtë, ja kemi leju për atë njët atë ligje, për që investohet shumë politikisht, debatet shumë ta, polemikat shumë ta, propozimet shumë ta, investime edhe ndërkombëtarëve, kretë ajo investim, dhe më thomë, brenda 20 viteve, ju ka mundësu që 5 apo 6 gjykatës në gjykatën kushtetuse, t'i hudhin poshë këshu, dhe më thomë, pa më ndu hiqë. Thjesht pra me një vendim, pra aty, edhepse jo unanim, pra ku ka mendim ndarë 3 gjykatëve, dhe më thonë të gjykatës kushtetuese, 5 apo 6 gjykatës e hudhin poshtë 20 vjetë, dhe më thonë punën që dikush ka investu. Dhe më thonë, për gjumë, pra defekti kryesor është... E di që keni për të arsit... Vetëm ta përfëndoj, dhe më thonë, defekti kryesor është që nuk e kemi imponu, pra ligjet që sjellin me dy shumica mund të ndryshojnë në gjykatën kushtetuese me dy shumica. Vetëm me dy shumica. A do atë pyse, edhe zotin Ademi, kër e kisha këtu flasë për zotin Arbër Ademi, ato e pyta, a ka... Si të lozesh futbol dhe pa golman, pa portier. Në thonë, shkom për para, po më ndej, zdo kontra aksion, kontra sulm, do më thonë, i merë gollat. E para. E dyta, kur jemi të balancuësi, ka një analist, pra të thukë të ish ministrit administratës, admirimit, i cili me fakte kanë zjerë që përfacimi ish shqiptarëve dhe jo maqedonësve, shumë fish ka lëvis më mirë dhe më thonë kur s'ka pas balancuës dhe revitin 2015-16, sësa kur s'jodhë si mekanizm balancuësi. Pse? Sepse atër është më varë nga marveshjet politike dhe më thonë kur është bo qeveria. Edhe nëse këthejmë në retrospektiv pak, në më thonë, ta këthejmë memorien, atëherë ka pasë konkurse për 500 shqiptarë, për 700 shqiptarë, në polici, në administratë, në marveshjen e okrit, edhe kur nuk ishtë sistem politik. Biles edhe për mes ministrisë bujqësisë, mbaj me agjensisë për... Ishtë një agjensim që ishte e ministrisë bujqësisë, për cilë me stres bëshim punësimet, me mjera punësimet. Dhe momentin kërës qëllë balancusit, gjithë e kalon për gjithësin të balancusit, dupë me balancusit, dhe më thonë, ka lëvis, po ka lëvis shumë pak, dhe më thonë, nëse krasohet ajo progresi, mënyrë progresive, është, dhe më thonë, stagnim në kone e balancusit, për shak se kalon për kanë mendu që kjoj mekanizm e regulon qështjen, dhe kjoj mekanizm ka bo që mështë ketë pënsimet të tigrat në Ministrinë Punëve të Mbrendshme, asë një shqiptarë. Ka shumë institucione, pra nuk ka funksionu balancusit. Se po të kishë funksionu balancusit, dhe të rrimisht pra ati do kishë shqiptarë dhe jo maqedonë.
Ka dhe shumë institucionet tjera, dhe më thonë, ku nuk e ka kry efektin e balancës. Bide, viteve të fundit, edhe pse kemi pas edhe Ministrin e Finansa, edhe Ministrin e Administratës, edhe Zavens Kryministrët parë, edhe Kryministrët Shqiptarë, pra u devalvu natë shkallë sa konkursi e hapi, balancës i tregonte që duhet punësohet Shqiptarë, dhe shkonte një Macedon, u deklaroj kënë moment aty si Shqiptarë, e mirë ke vendimin dhe ke prandej prapja Macedon. Edhe sot e sot ka konkurset atila që ka bloku qeveria aktuale. E njëta ka ndot pra nivel lokal, të jemi sinqer, pra dhe ne kemi kesh përdor pra si Shqiptarë, pra ndaj edhe në qajir nuk është 50% apo 60% përfacimi i Shqiptarëve, po është 90%. Pra e humbi efektin, ishme kundër efekt më balancusi. Edhe një argument. Në strategjin që ka sill dy vite më parë, qeveria e Kovacevskit, që ka vëllë Kovacevski, ku zonë skriminisë ka qenë Artani, ku ministrat e BD-s kanë qenë me shumë pushtet, pra si pretendojnë, kanë mendim me shkrim kundër balancusit. Dhe mendimi me shkrim i ministrave shqiptarë, mos ti përmendit ashtë me emra, një nga një, dhe më thonë, është identik me mendimin dhe vendimin e gjykatësve Macedonë të gjykatës kushtetuse. Edhe ato në mendimet që i kanë tonë si ministri, se kur është në qështë në ngrejtë si qështje, du t'jope mendim qdo ministri, dhe më thonë, për atë me shkrim. Dhe më thonë, nuk dalon dhe janë identike mendimet me shkrim të ministrave shqiptarë, dhe më thonë, me mendimet dhe vendimin e gjykatësve Macedonë në kodrë të gjykatës kushtetuse. Do të thonë, këto janë argumente se dhe të njëjtët mandej dalin para gjykatës kushtetuse dhe vajtojnë, protestojnë pse është abrogu, dhe më thonë, balancu. Tua këtu dhe ndërpresi shkurt, të mërësit në arsjetimin e jo biles jo të krejtë frontit evropian, po BDI-s që dolit para gjykatës kushtetuese edhe normal e mbajnë akoma si tezë është se preket çështja e etnitetit. Sa me të vërtet preket çështja e etnitetit? Ne si gazetare kemi lexuar edhe kushtetutën edhe vendimin e gjykatës edhe krejta dhe e dim, po që po ju pjesë, po edhe po ju apë hapsir që të asfjoni. A preket me të vërtet etniteti dhe nëse është ashtu, a duhet këtë përgjegjësi, por edhe nëse nuk është ashtu, a duhet këtë përgjegjësi? E po, rado, më thonë... Se këto më regjistrohen edhe mbeten këto... Po. Para që mos të haroj, domethënë, çështja e para nuk preket ajo, se ishin deklaratat edhe të ministrit Miskovski, edhe të Znomit, ministrit të administratës, edhe deklarata ime, edhe të ministrave tjerë ishin identike dhe unanime, që përfacimi adekuat, domethënë, etnik është kategori kushtetuese. Dhe këtë nuk mund ta prek askush. Çështja tjetër është se çështja e etnitetit e përfacimit etnik nuk ka fillu me balancusin. Ka fillu pak ma herët në qeverin e kalume, ku minister i drecis ka qenë loga, ku o abrugu, dhe më thonë, që në libra tonë, mësë këtë drejt prindit, pra të deklaron etnin e fëmijës e posalindur. Dhe, dhe ridikun, pra dhe mund kënë drejt, sepse pretendimi gjykatës kushtetuese ishtë kënë se, dhe më thonë, e prejkat privatsin, në më thonë, e deklarimit e kështë më ratë. Oke, mund të kuptojmë që mund të mos jetë mënyrë imperative, po të libra tonë mund të jetë mënyrë voluntere. Po ne e dim që 99.9% e gjdo prindit do e kështë deklaru, pra edhe në po të jetë mënyrë voluntere, pa imponim, do e deklaron etnitetin e fëmijësove, qofë Macedonë, qofë Shqiptarë. Si do mos më të jetë në Balkani? Qështja përfacimit etnik, pra është ka fillu abrogimi, apo problematizimi me libra tonë, ku nuk ka qenë vleni pjesë e qeverisë, ka qenë BDI-a dhe Zoti Sela, dhe ministrë ka qenë i drejtësi Zoti Loga. Të balancusi vetëm ka vazhdu, me po kësaj ka ndimu mendimet e këtyne ministrave, dhe më thonë, me shkrim. E tash, dhe më thonë, ku e shojmë problemin? Problemin është se një vendim që është jelë me dy shumica, abrogohet me një shumicë. Vetëm pasër me, dhe më thonë, ma i rizohet. Që është tjetër është, qka ne do inicojmë dhe do këtë është iniciativë qytetare, politike, e para, për të padit gjykatën kushtetuese në gjykatën e Strasburgut, sepse gjykata kushtetuese nuk është marë me çështjen e përfacimit adekuat, apo balancusja është konform kushtetutës maqenisë apo jo. Po ka hinë është marë më atë aplikohet apo nuk aplikohet mirë, aplikohet drejt apo nuk aplikohet drejt,
ku nuk janë kompetenca gjykatës kushtetuese. Pra janë kompetenca të inspektoratave, mund të ketë dënime, por e kështu me radhë. Po, në fakt, gjykata kushtetuese është ndërruar në një inspektorat si mbas jush. Gjykata kushtetuese këtu i ka aprëgu vetë vetër. Prandaj, mendoj që ne dhe protezhojmë një iniciativë për ta pa ketë në gjykatën e Strasburgut që kjo gjykatë a ka punu kundër vetë vetës. Është çështja e parë. Çështja e dytë, domethënë mund të ketë edhe iniciativë qytetare, politike, e partive politike, e organizatave, të cilët mund ngrenë iniciativë tash në gjykatën kushtetuese, dhe të kërkojnë se është problematizu, është aprigu një drejt kushtetuese aty dhe qytetarëve. Ne një gjashi kushtetutës, pra i e garanton përfaqësimin adekuat dhe etnik të qytetarëve në Maqedoni, në më thonë gjatë punësimit dhe gjatë drejtave tjera. Dhe unë si qytetar mund të angrej këtë iniciativë që kjo gjykatë kushtetuese ma ka problematizu këtë nënë, në më thonë që është, pra këtë të drejtë që është kategori kushtetuese në Maqedoni. Dhe këto iniciativa dhe ndodhen dhe nxjerrin çesharake gjykatën kushtetuese. Dhe çështja tjetër është, tash kjo është pjesa e analizës dhe argumentimit. Ne në qeveri, dhe më thonë, jemi pajtu që kjo është kategori kushtetuese, prej kryeministrit e drejt e ministri fundit, për atë është formu grup pune i ekspertve, dhe më thonë, të delegum nga partit që janë pjesë e qeveris, ku marim pjesë pra edhe unë si zonës kryeministri parë dhe zoti Arben Fetov, dhe më thonë që është zonës kryeministri. Dhe bashkë me këto, vetëm kemi pas disa takime pune, ka propozime prej palës tjetër, i analizojmë dhe mendojmë që shpet do vim të rritë zidhja që do jetë të arrunë këtë kategori kushtetuse dhe mos i mundëson sërish gjikata kushtetuse pra të hudhë nesër ose pas nesër këtë liqë të posaqëm apo zidhja ligjore për qështjen e balancusit. Deri atër, pra do vlenë pra parimi i pra është qeveri politike dhe ka marveshje politike edhe për gjatë punësimeve të dërruhet përfaqësimi etnik i qytetarit. Po ashtu në gjykatë kushtetuese, po e prekim edhe shkurt, është edhe çështja e gjuhës shqipe dhe tash që është një çështje e cila ende nuk gjykata kushtetuese nuk i ka dhënë epilog, megjithatë me deklaratën që dha ti unë lidhje me balancuesin, a duhet të marrën një mesazh gjykata kushtetuese se për atë se si vepron dhe ku duhet të fokusohet në punën e saj. Po mundohem ta jap një konstatim, nëse jam i gabim, konstatim lirisht mund të korrigjoni. Do të thotë se me veprimet që ka bërë ndaj balancuesit gjykata kushtetuese dhe konstatimeve që janë bërë pas atij vendimi, ai bie që gjykata kushtetuese më që të veprojë si gjykat, ka vepruar si inspektorat. Me vetë faktin që tre gjykatës, domethënë që janë të jo shumicë, dy shqiptarë dhe një turk, kanë dhënë mendimin për një çështje që ka të bëjë, domethënë pikërisht me çështjet badinterit, që është shtyllë e marrëveshjes së Ohrit, që është frymë e marrëveshjes së Ohrit, që harron çështjen multietnike të shtetit multietnik, pra gjykata kushtetuese ka hyrë në një teren që në vend se kontribon, domethënë për të mirë të kontribuojë, domethënë për ndezë zjarri. E para, e dyta, domethënë kjo gjykatë, edhe pse tash vendimin e ka sjellë, nuk e ka pas këtë vendim, e kanë sirtare, kanë bajtë, më thonë, me qeverinë e kaluam. Sepse fundi-fundit, për hir të opinionit, asë njën nga këto nën gjykatës, dhe më thonë, të gjykatës kushtetuese, nuk o zgjedhë, dhe më thonë, në kohën e kësaj qeverisë. Të gjithë janë zgjedhë, pra, nga shumica e parlamentit, që ku shumicën e ka pas opozita e tanishme. Pa më konkretisht LSDM dhe Bashkimi Demokratik për Integritet. Mirë, s'ka edhe emrat konkret që kanë qenë ish funksionar të. Po, edhe kanë qenë, kjo është për hir të opinionit. E dyta, pra po i kontribon pra prishës e marrëdhënieve ndëretnike, stabilitetit të këtij shteti, që kontribon dhe më thonë edhe destabilizim edhe ekonomik, edhe politik, edhe etnik, edhe duke pas parasysh edhe anketat e qytetarëve, sa është besueshmëria në gjykat, pra kjo është një shembull i posaçëm e platon se pse duhet të ketë ndryshime pra në gjyqësi dhe prokurori. Besoj që i elaboruam mirë këto tema, mund të kalojmë në... Dhe ndryshimet kanë fillu, nëse s'ka boj, para dy ditëve në parlament, në komisionin përnëmrime, veç më janë propozu dy shqiptarë profesionist, pra që janë ftyra të reja, që s'kanë qenë pjesë e sistemit, më thonë që dhe janë në këshillin e prokurorve. Besoj që
do t'jenë më të vërtet e emra që të paktën s'kam pas asnjë, jo përveç se s'kam pas pozita politike, por nuk kanë qenë brenda antarësive të partive politike. Tua një çështje shumë shkurt ta diskutojmë kur jemi te se zakonisht ne mundohemi të si media shqiptare, si gazetar, qoftë si politikan, të ikim disa çështjeve të cilat fakt janë pjesë për probleme shtetit ku jemi edhe ne mirë, por nuk kemi qeftë të komentojmë kur jemi vetë. Çështja me Bullgarinë. Problemi që është kryesor për ndryshimet kushtetuese kështu më radh. Thjesht nëse mund hapim një qendrim tuaj, si duhet të jetë qasja e shqiptarëve ndaj këtyre çështjeve. Ne e dimë se në qeverinë e kaluar kishte, do thotë, funksionerë shqiptar ishin ato që i prinin do procese, mirëpo nuk do të thotë që u bë ashtu siç duhet ose po mund të jetë bërë shumë mirë. Nuk duam ta xhikojmë. Megjithatë, ndaj çështjeve të jashtme dhe kontesteve që i kanë vetë qytetarët tonë, bashkëqytetarët tonë, domethënë Maqedonas, si duhet sillemi ne dhe konkretisht me çështjen ndaj Bullgarisë? E para mos bëhet borxh me çështjen e gjuhës shqipe. Po. Pra dhe kjo problemi ka fillu, se është sjellë në lishë në qeverinë e kalume. Dhe vetë qeveria, apo ministri i drejtësisë, e asaj kohë, e lësë dhe mas, ka dërgu dhe më thanë ligjin në Komisionin e Venedikës. Është shqirtua që edhe kanë orë vërrejtjet për ligjin e gjuhës, më saksish pra në disa komponenta, pra për çështje banknotave, me çështje uniformës gjyqësisë, dhe ka pas deklarata edhe të funksionarëve, dhe më thanë, shqiptarë, më konkretizo sotit Osmanë, që dëmë këto çështje do trajtohen, do absolvohen me zgjidhjen nënligjore e kështu me radhë, që dhe në përputhje me kushtetutën. Dhe pra se kohë, asë nuk i kanë absolvu, asë nuk i kanë praktiku, po e kanë lënë, dhe më thanë, këto janë pra dështimet, ne mirëme me dështimet e të kaluës, o me zgjidhje gjysmake, e të cilat pastaj kanë lënë hapësirë që dikush të ngrenë iniciativën në gjykatën kushtetuese, dhe kjo iniciativë është mbajtë në sirtar dhe tash ka ardhur në sipërfaqe. Ne po mundohemi këtë çështje ta prolongojmë, domethënë për të krijuar një stabilitet qeverisë, të etablohet qeveria dhe mandej me debat me argumente, pra ta mbrojmë, sepse edhe kjo është kategori kushtetuese, pra gjuha shqipe është gjuhë zyrtare në nivel republikë. Po prandaj edhe pak mundova parasillni një konstatim, duke thënë se gjykata kushtetuese në fakt e merr një mesazh se nuk duhet veprohet si inspektorat ose si komision ose kështu me radhë, por duhet të funksionojë tamam siç i ka kompetencat edhe pozitat. Sa i përket çështjes bullgare, pra edhe këtu duhet të jemi realist. Ne edhe po të bëhemi bashkë, do të thon partitë shqiptare. Pozitë, opozitë, jemi 30 deputet. Për ndryshime kushtetuese duhen 80 deputet. Pra, ne duhet kontribuojmë për ditë, dhe më thonë, vazhdimisht, në to prioritet të kemi, dhe më thonë, sepse kjo është vetë një rrugë për integrimin e vendit në bashkimin evropian. Po, atë sa në takon, bashkë me partnerët tonë strategjik, për gjithë formën, rrugën, matë mirë, dhe më thonë, matë shpejtë, që të ecim këtë drejtim, dhe t'i bindim partneret tonë Maqedonë që bashkë me ta të kryojmë një shqyre, në më thonë, një numër të edhe deputetve për t'i bënë ndryshimet kushtetuese, sepse në programet e tyre, përveç Levisës, çdo parti politike absolvon që bulgarët janë pjesë, në më thonë, janë komunitetën, janë bashkësi etnike, asa janë, duhet jenë pjesë e kushtetuese, këtu dhe dalimi apo dilema atë, a do ketë kërkesa të reja gjatë rukëtimit pra në integrim. Pra, ne po punojmë si vlen për ditë me partneret tonë strategjik të këtij vendi, me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që t'japim kontributin, po për atë sa na takon. Pra, ne nuk duhet të arrijmë as vetë vetën, as qytetarin, që ne jemi faktor më shumë se sa na takon ajo, sepse nuk varet vetëm për ne, varet për neve, si faktor stabilizues, ndihmues, lehtësues, të talujmë, po jo të vendosës. Në atë aspektin, kur ka një kontest, si që ishtaj me Greqin, pas të ndodhi me Bulgarin, mund ndodhe njësër me Serbinë, dhe përse nuk bestojmë, po të vëzëm, për të arrit dheri të, a duhet pak shqiptare të alujnë rolin ma të rëndësishëm më rreth ndërtimit të pozitave strategjike të shtetit, ndaj qasjes në kontestet e mundshme që hapen me shtetin, ose po vetëm duhet marrin përgjësia se ne i hecim pa i
planifikuar mirë pasojat që mund të ndodhin. Jo, ja, ne këtu jemi pjesë e kësaj, sepse ne po ne do të heshim domethënë kryetari i parlamentit që është njëri i dytë i shtetit, domethënë është nga Vlenë. Ministri për Eurointegrim është i Vlenit. Zëvendëskri ministri i parë, domethënë është i Vlenit. Jam ka dhe disa pozicione tjera që dashën apo s'dashën, domethënë janë pjesë e politikave të këtij shteti, domethënë edhe të politikave ndërkombëtare, edhe të politikave strategjike të këtij vendi. Po, mendoj, them se po punojmë mënyrë të menshur, mënyrë të qetë, më përdit, më thonë, për të ofru Maqedoninë drejt edhe për të mbajtë këtë kurs politik drejt bashkimit evropian. Normal, si shqiptar, ne jemi pjesë e kombit shqiptar, ne kemi edhe një rol tjetër, pra që të jemi ur lidhse me Kosovën dhe me Shqipërinë, dhe që, që mund të shpalos të si ekskluzive, me 18 nëntorë do ketë mbledhje të përbashkët të qeverisë Republikës Maqedonisë së Veriut dhe Republikës së Kosovës në Prishtinë, ku do ketë disa tema. Tema e parë do jetë one stop shop, do më thënë kufiri plac të jashtëz, që do lehtëson dukshëm pra komunikacionin, lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe mallrave në këto dy pika kufitare, të cilët janë më të ngarkuar dhe më frekuente pra të Maqedonisë së Veriut, o shteti me cilin ende kemi suficit, pra domethënë ka interes Maqedonia të ta fillon bashkëpunimin edhe më tepër me Kosovën. Tema e dytë është energjetika, bashkëpunimi në fushën energjetikës ndërmjet Maqedonisë dhe Republikës së Kosovës, në varësisht për interesave dhe specifikave që i kanë. Temë tjetër mund të do jetë edhe rruga Tetov-Prizren, që dukshëm pra në tarnë, pra është një aks i cili dhe lehtëson komunikacionin e qytetarëve, fillimisht Prizrenit dhe Tetovës dhe gjithë ato që gravitojnë. Doa normal që të kemi përgapësir për folje dhe për çështjen me komunat edhe për resorin cilin u dheshin si ministrë, mirë, por nuk mund ta shmangim edhe një temë. Shumë pluhur po ngrehen vazhdimisht edhe për çështjen e korridoritet. Bilen, kishte një moment kur në media pak u krijua një mjegull, pak të mua, ashtu më duk që ngatrohesh të çështja e korridoritet lidhje me rrugë toksore me atë e kurudhore. Kjo është një hamulli nëse do të bllokohet ndërtimi i korridoritet duke asociuar në rrugën reale që po ndërtohet tani, a në fakt brenda teksteve flitej për çështjen me hekurudhën edhe kështu me radhë. Ka shumë akuza po ashtu nga opozita, të cilët thonë se dikur kur ishte Vlenë dhe VMRO në opozitë e shajin këtë korridor dhe sot janë po aty. Çfarë është reviduar ndërtash dhe çfarë nuk do të realizohet në korridorin 8 brenda asaj që e keni kritikuar nga nga statusi i opozitarit dhe tani që jeni në opozitë. Çfarë nuk ka qenë në rregull atëherë dhe çfarë keni rregulluar? E para, dhe më thonë, ne kur kemi folë në asnjëherë, nuk kemi thonë që jemi kundër korridoritet. Ne kemi thonë... Kundër kesh përdorimeve. Edhe atërë, sot dhe më thonë që nuk është e logjikshme të konkurojnë një kompani prestigjioze, si që është Hilli, në thonë kategorie Bechtelit e këtyne, për mbikëqyrjet punimeve dhe të konkurrojnë një kompani e posa formuar, dhe më thonë që është marrë me... Tekstil, po s'po e themi ato fjalët më banale, po për tekstil, po. Është marrë me tekstil për të mbikëqyrë një projekt që është 2 miliard euro. E kemi thonë atëherë dhe kemi sot. E kemi thonë edhe atëherë që këto përveç se flasin nuk bëjnë asgjë. 8 vite pra nuk e kanë lëviz 2 kilometra, dhe ato 2 kilometra janë në, më thonë, nuk përfundojnë askund. Të rrugës Shkup-Blac, edhe dim se sa promovime ka pas, sa hapjet projekteve, terenit, minimeve, tjera, edhe sot kur shkon aty ke 2 km, dhe më thonë, edhe ato të paralizume krejtësisht, me shumë indikacione për korupcion, dhe më thonë, aty që u shpalosën nga Ministri i Transportit në Parlament, dhe asë 1 km, dhe më thonë, në koridorin 8. Pra, ne jemi për koridorin 8, ne jemi garant të këti projekti, është interes kombëtari, është interes strategjik, po ne nuk duhet të flasim, ne duhet të punojmë këtë drejtim. Edhe në këtë drejtim, brenda këtyre 3-4 muajve, është tre fishu çështja e shpronësimeve, dhe më thonë të ekspropriimit. Brenda këtyre, tash, dhe më thonë, dinamika e punimeve është dy fish, tre fish më e madhe se sa kur ka qenë qeverisja që kërkosa, dhe më thonë, për këtë punë. Ka, dhe më thonë, sa i përket rrugës, dhe më thonë, trasës, ajo po punohet më një intenzive, shifet edhe në teren, dhe më thonë, edhe kur shkon për Struge, për Kërçov, është çështje tjetër, domethënë çështja e hekurudhës,
Jo, aksave, dhe më thonë, pjesëve këtu që janë, po është loti i tre, dhe më thonë, pjesë e fund, dhe më thonë që përfundon me Bulgarinë, ku për është një është shumë e shkurt, dhe më thonë, dikon 20 km, apo pak ma shumë, ku parapat shkojnë dikon 700 milionerë. Dhe kjo është problematizu, dhe jo që nuk bëhet, për kanë kërku, dhe më thonë, dhe tash janë ullë edhe delegacionet, edhe Bulgarisë, edhe Maqedonisë, që e para Maqedonia ta bën, po paralelisht edhe Bulgaria ta përcjell dhe ta pret atje, që të ketë një logjikë ajo ndërtimi asaj e korudhe. Dhe dyta, dhe më thonë, këtu është bërë vetëm çështje e çmimeve, astronome, procedurë, po jo, a duhet realizohet ajo. A do dalë, a pritet dalë diçka më konkrete rreth atyre kish përdorimeve? Do të thonë ripërsëritet dhe qëllimi është bëhet pak më, domethënë më lirë kurse. Më në interes qytetar dhe më të sorr mirë, po a mund pritet, po ju pesë shumë shkurt edhe nëse mund të përgjigjesh sa më shkurt. A mund të pritet që të shpallen edhe ndoshta kish ndoshta kish përdorime të tjera më konkrete, që janë shtentuar të bëhen ato 2 miliardë. Domethënë formimi të qeverisë ka qenë lufta e pa kompromis ndaj korrupsionit, po mos jetë monetnike. Mos tjetë, dhe më thonë, me paradime, tendenca, me tendencioze, po tjetë, dhe më thonë, fjallën e fundit atët gjyqësia dhe prokuroria, dhe më thonë, për ato që e kanë shkel liqë. Kur jemi... Dhe pa e prejduku, dhe më thonë, duke e rritë pafajsin e gjithë njerit, dërisa nuk konstatohet, dhe më thonë, që ka shkel liqë. Kur jemi të koridori 8 dhe të qështja e hekurudhës që pashtu shumë u diskutua, u tha dhe kanë krye ministri disa erë u folë qështja e hekurudhës me Shqiprin. Nga jo që e sho, paset i njame dhe prej Aseanës edhe shpesh shkojmë në Tiranë dhe kështu më radhë. Shqipëria punon me intensitet të madh në infrastrukturë, këto është shkaku turizmit, pozita e kështu më radhë. A mendoni se ndoshta është mirë të keni një kontakt më drejt për drejt me qeverinë e shtetit shqiptar për të folur rreth hekurudhës për ta përshpejtuar ato si projekte, nga ajo që e shohim për momentin, qeveria në Shqipëri nuk e ka problem, fakt shteti shqiptar nuk e ka problem për investime kapitale në infrastrukturë, nga ajo që shohim këto 10 vitet e fundit. Dhe ndoshta edhe për këto nëse ju, si zëvendës kryeministër, si kështu më radhë, ka diçka më konkret? Ka bisedime, dhe më thonë, dhe intenzive, për këtu janë të kishë edhe bësia ndërkomtare, edhe fondet ndërkomtare, duke fillu nga Banka Evropiane për zhvillim, edhe nga banka tjera, mendoj që janë në rrugë në barë për gjithë zhjithë që nga dy anët pra të punohet në lidhe e korodorë. Zëmë e gjithë, ditët e fundit, më konkretisht të thëmë, marë para 2 ditë në parë. Dhe të interes edhe i Maqedonisë ka të ketë dalje dhe qasin ma shumë porte detarë. Po, Maqedonia besoj që, në fakt, në Derin Kërçov, hekurudhave shumë eksiston, nuk e di si është gjendja struktura saj, shumë pak i duhet për në mri Derin Qaftë Thanës, ose linë, si shlidhët. Një tem tjetër që shkurdo ata prekë, se besoj që opinioni e meriton që ti ibet një përgjigje. U akuzuat si qeveri, pastaj edhe u përmendet ju konkretisht lidhje me çështjen e kazinove ditë më parë nga opozita. Po i citoj, thonë se nga opozita po i kritikonit, po shani dhe tani po e zhvilloni biznesin bile duke ja u dhënë në kontroll bizneseve private çështjen e lotarisë të vendit. Një koment për këtë? Mendoj që janë çesharake, sidomos çdo kush mund të komenton atë, më jo ato që kanë nënshkruajt licencat në mënyrë jo ligjore. A ju jepet bizneseve private si që akuzon opozita në dorë? Më thonë, edhe në kalumen, koncesionet kanë qenë private. Më thonë, drejtoria shtetërore për... Lotaria e Maqedonisë. Lotaria e Maqedonisë. Ka pas, dhe më thonë, një licencë me austriakët shtetërore. Dhe më thonë, prapë si koncesion privat. Dhe ku 51% më thonë është ajo, dhe ka po mandej në kone grupit, më thonë janë da dhe 4 licenca tjera, dhe më thonë për ta zhvillu edhe më te për biznesin e kazinove, për cilën ne, dhe më thonë, morëm mendimin autentik në parlament, që është të i ligjit që në silë mënyrë jo ligjore dhe janë shfuqizu, dhe më thonë, këto koncesione, treak se në ato, po ashtu, dhe më thonë, jemi në pregaditje të ligjit të ri që dhe jetë shumë restriktiv, dhe më thonë, për qeshin e organizimin e lojrave të fatet e kazinove. Më thonë, kam betëm vetëm një koncesion online që është i drejt për drejt me lotarinë e Maqedonisë, Megavin, i cilin, dhe më thonë, popunohet që lajtë shfuqizohet dhe mos ketë online kazino pra në Maqedoni, fillimisht,
ka një, një trup Ingrid Task Force, pra në qeveri që udhëheq Ministri Digitalizimi, që lufton çdo ditë, domethënë, organizimin e kazinove të egra, në mënyrë të egra që kanë funksionuar në Maqedoni, që kanë qenë problem për Shqipërinë, për Turqinë, për Greqinë, sepse kanë funksionuar për ato shtete, ndërsa këtu i kanë pas edhe zakonisht i kanë pas të paraqitur si call center, domethënë, mos i dim edhe tjek. Call center ku mund të shnishin mjero, ti humbish për, për një, një orë, rajt. E tash, kjo qeveri, dhe më thonë, çdo dit i lufton, dhe më thonë, këto dhe ka rezultate evidente këtë drejtim, online kazinat, janë shfuqizu gjitha pritet edhe megavinit të shfuqizohet, edhe të sillet ligj i ri, i cili dhe jetë tejet restriktiv, dhe më thonë, për pastorët dhe kazinat në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dua një çështje që për të parë, ndoshta po e flasim kaq drejt për drejt me juve. Mbasi u hap edhe tema e kazinove, po e them kështu shumë drejt për drejt. Dihet, unë vim nga për shkak të qytetit vogël siç është Struga dhe jam me vendbanim prej një fshati. Mirë, po kudo që ecim për fshatet e Maqedonisë, ka mas pakti, nëse një fshati ka diku ndi mesatarisht 150 banor, i ka mas pakti një 3 loj, loj rashtfatit, ka bastore, mbrenda me aparata, edhe kështu më ratë. Edhe këto nuk ka asni liq, i cili do të kufizoj distancën prej shkollës, prej xhamis, prej objekte kulteve fetare, nuk mund, nuk ka si e zgjidhë ato. Dhe djecës a është, dëmë shumë një fshat ku ka 500 banor, të ketë tre bastore me aparate, me kazino, me sende. A është bërë në një plan, ose parë në është diskutuar kjo, që të mund t'i gjehet një zgjidhje. Mendoj që nuk ndodhë kërkundin në botë, përse si që është zhvilluar 10 vitet e fundit, po mendoj këtu të ne. Dhe më thonë, nëse më pytë, ne jemi vetëm pjesë e këti koalicioni, nuk pretendem që u dhe eqim qeverin, qëndërimi i plenit ka qenë luft e ashpën dhe kësoj, dhe ne po mundohemi maksimum që të vazhdojmë bete e ndërim fund, më thonë, me këtë biznis që është i damshëm, më thonë, për Maqedoni. Për qytetarët këtu, më thonë, puna është e përditshme, ka rezultate efektive, nëse pyesmi për në teren, është e vërtet që nuk janë hapë, po nuk kemi arritë pra ende të mbyllim tjetër mënyrë vizuele të shifët që, më thonë, Maqedonia nuk është teren i përshtatshëm për këtë biznes. Eventualisht, pra, ajo mund të jetë si edhe në shtetet zhvillume, në më thonë në hotele me 5 yje, apo për një kategori të njerëzve të cilët edhe për të ndalështu, dhe me aeroplanin të shkon dikun tjetër dhe lonë. Ne flasim për kategorinë e njerëzve që, dhe më thonë, shpresën e fundit e shojnë të kazinë, dhe aty më ndej fillon, ajo, kanë jenë prish familje, jenë shkatru familje, kanë hikë në duke pas vendime, bure gru, kanë hikë në gurbet, dhe ne me shumë përkushtim pra jemi të fokusum në këtë drejtim dhe besoj që dia dalje. Mekanizma ka shtetë, më thonë përveç, dhe më thonë, këtyre në shfuqizime që përmendën, në liqë mund të futën, dhe më thonë, taksa të e të larta që mos i kujtohet se cilë të hapët. Sëse ta që ka ndodhë, dhe më thonë, në një shqitore që qëtë perime, në Maqedoni lindore ose dhe një fshat, dhe më thonë, ansor, dhe më thonë, që tu ka struga, a i shqetë perime dhe vjen këtë të ka mundësi të talon. Tilo një dy aparata me ka 50%, po... Prej cilëve, dhe më thonë, pagun të atim, ndoshta 200 euro ndaj shtetit, a fiton 5000 euro, dhe shqitorët thotë, ok, lera, aty thotë se këtë fitim. Po, kur të vendoset tatimi për çdo aparat, dhe më thonë, të lëre e fatit, dhe më thonë, të kenë 3000 euro taksë, ose 5000 euro taksë, dhe me ndohet mire, a dhe miret me perime, apo dhe vëndan një dy aparat ati. Pra, shteti ka mundësi më brenda natës, pra këtë qështje, ati kufizon të zgjithë, kur shtetet, dhe më thonë, edhe në region, i kanë zgjithë, dhe më thonë, nuk flasim për shtetet të zhvillume, flasim për shtetet në region, këto qështje, me ligjet mira, dhe më thonë, edhe me veprim të ligjit, pra i kanë zgjithë më njërë elegantë. Të shkëm pak të flasim për resorin që e keni si minister. Njërës duha të bëj pak pyetën pak më të përgjithshme. Dije se sa probleme ka vasur me ekologjin vendion. Edhe besoj që ka probleme aktuale shumë. Tash që vjen sezoni i dimrit, gati se kemi hymë brenda në sezon, ndotja aerit edhe probleme tjera po zhvillon. Një përshkrim shkurtër ose konkret, në çfarë gjendje ndodhet Republika e Maqedonisë së Veriut dhe Shkupi si kryeqytet në aspektin ekologjik, sa ka jetë shëndosh ekologjike për qytetarët? E para, dhe më thonë, është pozitive, që periudha, kur ajri ndotë, dhe më thonë, i dekalon ato mesatarët, po shkurtohet, dhe më thonë, viteve të fundit, nuk po rritët, pra, dhe më thonë, nëse ka qenë 80 ditë, 90 ditë, tash vjen, dhe më thonë, duke shkurtu ajo.
që është pozitive si trend. Vjen si rezultat i ndryshimeve klimatike ose rrethana tjera? Edhe tjera edhe klimatike, po domethënë kjo është e para. E dyta, mendoj se ekologjia që është në top prioritetet të Bashkimit Evropian, ku ne pretendojmë, dhe ato parashohin edhe tashmë agjendën e gjelbër domethënë të Ballkanit Perëndimor, domethënë fondet të posaçme të ketë përzgjedhjet ekologjike, sepse nuk duhet të na marrin me problemet që janë atje. Dhe problemi numër 1 në Maqedoni për momentin, si mbas me, janë mbetjet e rrezikshme, të cilët i kemi, dhe më thonë, trashëgu, si që është lindoni në fabrikën e Ohisit, që është tet i rrezikshëm, si që është, dhe më thonë, edhe në fabrikën e Jugokromit, atje në Jugonovës, ku ka një deponit madhe me materje pra të rrezikshme, të cilat më po dal nga dalëm, nëse nuk dërmiren masa, mund të rrezikojnë edhe burimin e ujit të rrashës, që mund të rrezikojnë pra të rrshkupin edhe me dhe magjër. E njëta është me minierën pra në vaksin Slojan, ku ka një materje cilë është e rrezikshme, dhe fatkesish ka aty edhe shkollë edhe fmi, dhe nëse ka dhe mveles, disa pikat që janë të nxehta, të cilët kërkojnë edhe qase serioze, kërkojnë edhe buxhetet të mëdhaja, po Maqedonia sot, nesër, pas nesër, ka pa tjetër, me në thonë, të zgjidhë këtë qështje. Janë shpenzimet buxhetore, në fakt financiare, janë të përballueshme për buxhetin e shtetit tonë, se duhet pa tjetër të bëhen në bashkëpunim me Bashkimin Evropian? Jo, me thonë, po, edhe këtu janë kontaktet me Bashkimin Evropian, me organizata ndërkombëtare ekologjike, me UN-in kryesisht, domethënë që kanë mirën me këtë çështje. Pjesërisht është punuar, po punohet, pra vetëm për lindonin në Ohis, pra janë harxhuar 3 milion euro, ta shundon edhe 400.000 euro tjera, dhe më thonë për ta pastru në dalë nga dalë, po nuk është zgjidhje, dhe më thonë që e dëshirojmë. Pra jemi duke punu intenzivisht, edhe në kuadër të që kemi ngrejt në qështet të qeverisë, për të bërë një zgjidhje të shpejtë, të afatgjate, më thonë për mbylljen e këtyre pikave të nxehtë. Sa i përket ndotjes së ajrit, dhe më thonë edhe këtu në bashkëpunim me UNDP-in, me organizatat tjera, me më bërë analiza në 9 qytete, po ato jenë ma shumë se gjysme e Maqedoni, sa i në Shkupi, Kumanova, Struga, Gostivari, Strumica, e kur janë detektu faktorët të cilët janë kryesor pra, për ndotjen e ajrit dhe për ambient kështu si është, ku o janë industrit e randa, janë anvisrit të cilët përdorin materje të ndryshme, dhe më thonë për ngrohje, sepse dhe drujt që përdorin më njërgjë, dhe më thonë ato që nuk i kalojnë filtrat, nuk i kalojnë standardet, dhe më thonë përdorin, dhe më thonë edhe materje të cilët janë të dëmshme, dikun të ende edhe që miri, dhe janë detektu edhe transporti publik, dhe më thonë. Në këtë drejtim, do ketë një plan akcional, veprimet të shumë drejtimeve për të ullë dhe për të përmirësu dhe më thonë ambientin në Republikën e Maqedonisë në periud në gjitha vendbanimet. Si, shemull dhe një prej projekteve të cilët mund të zbusket është gasifikimi, sidomos i qendrave urbane. Ka dështu dysa, duhet të aprovojmë edhe njerë, dhe më thonë, edhe ka kompanit interesura që mund të apojnë me partneritet publiko-privat, pra nuk e ngarkojnë pushtë qeverin, nuk e ngarkojnë qytetarin, dhe më thonë, ka një se si të vinë, dhe më thonë. Duhet i rikthejnë qytetarët në për në nxemjen qendrore, duhet sidomos institucionet, shkollat, institucionet publike. Institucionet publike, por edhe ndërtesat e mëdha të banimit. Spitalet, pra, cilat ngrohen me materjet të dëmshme, domethënë, ku luftohet për shëndet. Mirë, po për këtë kemi plan aksional, punojmë për ditë, dikun me transportin, ja me tramvajtën do ketë një donacion për qytetin e Shkupit të autobuzeve, dhe më thonë elektrik, në Drisla isha, dhe më thonë partije, kemi përshak se ne japim lejen integruse, mirë pa jo leje integruse, a integruse, dhe më thonë, është e kujzume nëse ndërmiren masa, dhe më thonë, për ta përmisu gjendjen. Fatkecish, pra, ne kemi konstatu, pra, që nuk janë marë masat si duhet, edhe pse u dhiqet nga qyteti i Shkupit, po ne nuk i kemi ndërmend, vetëm bëjmë inspektimin dhe dënimin, sepse është dënu dy herë Drisla, me dënime enorme, po aty jemi, dhe më thonë, edhe për ta ndihmu me fondet tona, me mundësit tona, pra, si Ministri Ekologjisë, fillimisht pra duhet të rikthehet aty e rrethoja, sepse ka dikun 700-1100, do të thonë që hyjnë në Drisla dhe shkojnë mandej në batinë të qytetarët, do të thonë me materje të dëmshme. Prandaj do të thonë është ndotë edhe lumi këtë ajo. Dhe
me një investim për 2 milion eurove, që mund të ketë edhe stacion filtrimi, mund të ketë edhe dhe më thonë për djegjen e mbetjeve medicinale. Dhe rrethoja, e kemi parasysh që drisës vetëm klinika shtetërore i kanë borxë 2 milion euro. Dhe nëse ulim ato dhe kompenzojnë borxhin e njëra tjetrës, më mund të bëjmë zgjidhje që do jetë më mirë fillimisht për patinca, po më do jetë edhe për gjithë qytetin. Dim domet aty deri ku mbrin, a mbrin deri në Kisollavot apo mbrin deri në qendër apo në Çajir. Ndoshta edhe deri nga Velesina atë pjesë. Pra, punojmë për ditën këtë drejtim dhe mendoj se këtu kemi edhe përkrahjen e ndërkombëtare dhe do ketë fonde të reja posaçme, domethënë për të zhvilluar ballkonin perëndimor, sepse nuk duhet na pranojnë kështu, ato duhet na pranojnë pra pa probleme. Kur jemi te dhe lidhim me Bashkimin Evropian, edhe pyetjen e radhës, e cila ja spontanisht u lidh ndryshe. Në Bashkimin Evropian po, dhe këto e kam folur edhe me ish antarët pushtetit dhe tash janë në opozit. Me zotin atim edhe me tjerë. A do na pranojnë në Bashkimin Evropian ende me këto komuna dhe me këto vendbanime pa kanalizim, pa UCLs, pa shkolla adekuate, edhe kështu me radhë. Dhe pse e elaboroj këto kështu? 100 milion euro vesh më undan nga qeveria për çështjen e komunave dhe 50 milion euro u paralajmëruan konkretisht për vetëm për kanalizim, ujësjellës dhe infrastrukturë, nëse jam konkret. Për sa kohë parashikohet që këto pare të jenë, në fakt, okay, do t'ju jepen komunave, por qytetarët fillojnë të shfrytëzojnë benefitet e këtyre investimeve. Tash, para se këtë lëmi, dhe më thonë një mirë, shërë se këmë qenë tre mandate kryetar komunë. E para du të rikëthejmë të ajo se marveshje orit ka qenë marveshje e paqës. Dhe ideja marveshje orit, një ndër shtyllat kryesore ka pas decentralizimi. Se ideja ka qenë që në përmjet decentralizimit, në përmjet fuqizimit të komunave shqiptare, shqiptare të tjenë ma të rahatëshëm, ma shumë kërkesa atyre të realizim breda komunat atyre. Pra komunat të shëndronë në shtetë, në shtetë, në shtetë, si që janë komunat në Zvicër, komunat në më thonë në Europë, ku qytetari pëthuj që 95% kërkesat të ti i realizon me komunë. Në komunës. Shumë pak ka punë me pushtetin qëndrorë. Me pushtetin qëndrorë. Bile në Zvicër që pushtetin qëndrorë kur do në bënë edhe projekte strategjike, si që është në koridoritet, i drejtohet komunave për ndimë. Shpesher komunat të ndimojnë qeverinë në Zvicërës për të realizu jo projekte komunale, dhe projekte republikanë ose federale. Kantonale, si ka. Kantonale. E tash, duke pas parasysh që decentralizimin ka qenë shtylle e marveshës sokre. Dhe sot vim në vitin 2024, ku Maqedonia është shteti më i centralizuar pas Qipras në region. Pra, më e decentralizuar është Serbia, që e ka një gjysëm regjimi. Dhe më thonë, mështëm, një ka një Vučić. Më e decentralizuar është Kosova, që është shteti i ri. Ma decentralizum janë gjitha shtetet në region. Edhe Malizi si shtetet edhe më i ri, po. Edhe, po, përveç Qipras, pa pas Qipras është Maqedonia, sepse vetëm në Maqedoni, vetëm 3-4.5% të tatimit të vlerë shtu dhe tatimit personal, shkojnë për komuna. Këtë tjera shkojnë për qeverin. Pse ka ndodhë kjo, më thonë, është qështje që du të amendojmë, të analizojmë. Mendoj se pak dijet, por ok. Po, dijet, po, pse kemi leju këtë. E tash, kjo qeveri, pra në këto 3 muaj, 4, po ndonë 150 milion euro vetëm për komunat, për decentralizimi. Dhe më thonë, një nga shtyllat e fushatës e vlenit ka qenë decentralizimi, dhe i fuqizojmë komunat. Por hirtë vërtetës, ne jemi të knaqër që kjo qeveri është përkushtuar për decentralizimin, po jo dheri në fund, sepse ne du ma te për zgjidhe sistemore që nesër edhe një qeveri se e tjetra, kur të vjen, dhe më thonë, tjetë e detirume të ndimon komuna. Jo vetëm kur ka vullnet kryeministri, ministrat, apo vlenje, dhe më thonë, në qeveri. Po, kryohet një farloj obligimi, mekanizëm pashtë. Më zhide sistemore, që nuk dhe jetë më 3% ose 4.5%, po komuna dhe marim 30% që në budgetit. Dhe më thonë, flasë për tatimi personat ato. Dhe më thonë, dhe me që është gjysëm viti, undonë vetëm 100 milion, prej janarit, dhe undonë edhe 250 milion tjera, dhe më thonë, sërish për projekte komunale, projekte jetike. Ne nuk mund flasim për fronte evropiane, për bashkime evropiane, pretendojmë për Evropë, kur nuk kemi problem me kanalizimin, kemi problem me ujësjellës, kemi problem me çështjet elementare të qytetarëve, pra qytetarët nuk ikin në diasporë vetëm për shkak punësimit. Ato ikin edhe për shkak
kushtet elementare tjetës. Mund ta themi sakt, po, mund ta themi sakt, iki sepse ende në shkollë shkojnë në rrugë fëmijët, më shkon në rrugë me baltë dhe nuk kanë sallë sporti dimrit ku të bëjnë edukat fizike, po flasim vende rurale. Kjo ndërlidhet edhe me ekologjinë, se 40% të projekteve janë adresuar në Ministrinë e Ekologjisë. Pra është rrit vetdia dhe kryetarëve komunave dhe qytetarëve dhe qeverisë. E para, e dyta, këto 100 milion pra janë ndarë për gjitha komunat, pa i ndarë. Nuk ndohet më sikur herën e para një viti kur u lan vetëm Tetova dhe Çairi pas një denar dhe 78 komuna tjera morën. Tash më vonë më thon janë ndo mjetet mbas metodologjisë numër banori, kriteret, çdo komun e din shumën që duhet ta merr prej qeverisë prej këtyre 100 milionëve dhe e din se sa do merr prej 250 milionëve. Nëse ka marr tash 2 milion, do merr, domethënë prej janari do merr edhe 5-6 milion. Edhe balavaqohëm me faktin, thotë, ne edhe kemi qenë pjesë e qeverisë, dhe më thonë, me partia jonë ka qenë pjesë e qeverisë, se kryesisht, dhe më thonë, komuna të bëdisë dhe të opozitës, thotë, nuk kemi pasë këshumë bështetje. Ne nuk, dhe më thonë, nuk kemi aqë projekte sa kam bështetje për qeverisë. Të vojtë, komuna nuk janë qeverisë ose të funksionarëve, janë të qytetarëve, dhe përndaj do që jesit qytetarëve. Pra, të ndimojmë, pra, nuk në intereson kush është kryetar komune, kush është shumicë e këshillit, ne në intereson qytetarë emocionist, dhe fatmirësisht, pra, kanë ardhë projektet nga komunat, janë selektuar në qeveri kryesisht, dhe më thonë, dhe pjesët 78 komunave që kanë marrë, dhe për këtë dy tjera të kemi shtu edhe një muaj afatin, dhe më thonë që dhe ato t'i marrin. Dhe është edhe një fenomen tjetër, pra Ministrinë e Ekologjisë që odhe që unë, pra aty gjeta pra 400 euro të blokume për të ndara për komunën e Çairi që nuk e kanë realizu. Më thonë kanë bua selektin për komunat. E dyta, ka një kredi pra nga Banka Evropiane për investim, 50 milion euro ka marrë shteti, dhe nuk është procesu, nuk e shtetim kur miret kredi pra pagun edhe interes për atë, përve se duhet t'i këtajnë atë kredi, edhe pse është pagu interesi, pra nuk janë realizu për komunat. Dhe për 3 muaj, ne kemi arritë dhe më thonë që t'i shpëndajmë dikun 15% të këtine mjetëve, nga 50 milion, veç më janë në procedur pra të realizimit dhe të fillimit punimeve, dhe për dashur pra që kjo proces të përshpejtohet, dhe të jenë të informuar kryetarët e komunave, bashkë me kryeministrin, me ministrin e integrimit, për shkak që janë mjete evropiane, dhe me drejtorin e Bankës Evropiane për investim, të premten, dhe ftojmë të gjithë 80 kryetarët të komunave, për të informuar sa mjete i takon komunës të ti, ti caktojmë personin përgjegjës pra në Ministrinë e Ekologjisë, që drejt sekretari shtetëror Resmiu, që ti përshpejtojnë këtë punë që ti marrin këto mjetë dhe ti realizojnë për ujësiesë dhe kanalizime, apo stafat për ujësiesë dhe kanalizime, që drejt për drejt dhe kontribuane edhe për standart më të mirë, qytetarëve, por edhe për ambient më të mirë jetësore. E di çfarë është, ju e prekët pak të çështja e autostradave, kur e biseduam këtë fenomenin e premtimit, e deklarimit dhe mos realizimit. Tash, qytetarët besoj që me të drejtë, mbas asaj që kanë kaluar deri tash, kam pak hamulli, ej, po mirë, po jepen pare, po shpërndajen pare, po a realizohen, a nuk dhe realizohen projekte dhe ku dhe përfundojnë. A është vendosur një mekanizëm konkret se ajo kryetar komunës, ajo komunë që dhe i merë ato para për projektin konkret, të kontrolohet si dhe realizoj dhe në fund të ketë përgjësinë se është realizuar mirë ose keqë dhe kështë të mërat? Pra, qeveria përveçin në në parët, dhe bëqirë procesin, në një ligjore, dhe bën pagesën vetëm në situata që do sjellën pra drejt për drejt nga dërmorët që do zgjidhen atje për punën e realizuar. Edhe nuk do të hyj në detaje, po mendoj se efektin qytetarët për brenda një muaji do shef secili qytetar në komunat e tyre do ketë punime që s'ka pas në 20 vitet e kaluara. Nuk flas për cilën komunë. Mund tjetë. Për 80 komuna, pra, dhe shifët efektin në teren, pra, sepse kjo e para është e dukshme, dhe i shojnë qytetarët prejtet e tyre. E prekën, e shi. Ajo qytetarët që është rëndësishme, kryesisht dhe ndërmarjet të vendit, sepse nuk vjen ndërmarjet pektelit për një projekt, dhe më tonë 1 milion euro, ose 500 euro, ose 300 euro, dhe më tonë që është në komunat tonë. Kryesisht dhe në vendit apo të regionit, pra kjo do jetë një impuls i rëndësishëm, dhe më tonë edhe për zhvillimin ekonomik të vendit, për zhvillim, dhe më thonë, indimon edhe ndërmarjet, edhe ekonomin lokale dhe qendrore. Nëse në këtë temë dhe në sektorin që ju edhe dhe si ministër nuk kemi se
diçka të shtojmë diçka tjetër plus nuk kemi për të informuar diçka tjetër. Doa për në fund se koha na ikën shpejt, na shkel besoj që ka kaluar të 1 orë paraprësisht. Edhe dy pyetje shkurt që janë jashtë krejt këtyre që i bisedum. E para është veçmo dihet fituesi i zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju sapo e morët pozitën e zëvendës kryeministrit, besoj keni udhëtuar në Amerikë më shumë tash derisa keni qenë zëvendës kryeministrit sa gjithë periudhës që keni qenë në politikë, nëse nuk gaboj, po flas në mënyrë zyrtare. Cila është përshtypja juaj dhe çka pritet nga presidenti i ri Amerikës rreth çasjes ndaj Ballkanit? Qasës të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Ballkanit, por konkretisht edhe ndaj Maqedonisë së Veriut. E para, domethënë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës është partner strategjik i Maqedonisë së Veriut, është partner i shqiptarëve, domethënë që na kanë ndihmuar. Që është edhe diçka më e madhe se vetëm një shteti. E dyta, domethënë, në ato procese na kanë ndihmuar edhe demokratët edhe republikanët. Edhe qeveria e Bushit, edhe qeveria e Clinton, edhe qeveria, domethënë, edhe Obama dhe Biden edhe kështu. Në vazhdimsi kemi kanë ndihmuar çështën shqiptare, kanë ndihmuar Maqedoninë, edhe njëri krah edhe tjetri, se mendoj që janë interese strategjike, interese që ndërtohen mbi interese, domethënë, shumë më të mëdha se sa politikës ditore. Pra, amerikanët kanë vendosur për Trumpin, ne i urojmë për përzgjedhjen, urojmë që ky bashkëpunim, qoftë si maqedoni, qoftë si shqiptar, pra vetëm të thellohet edhe në fusha tjera. Unë isha në vizitën e parë për çështjen e ambientit dhe energjetikës së bashkëpunimit me partnerin tonë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Herën e dytë isha bashkë me presidentin, pra në Kombet e Bashkuara, domethënë që shkohet çdo vit. Dhe mendoj që shpejt dhe të vizit tjetër politike, sepse mbetët prioritet, mbi prioritetet tonë dhe i përhershëm i shqiptarëve janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë kur udhëhiqen nga republikanët apo demokratët. Po, ajo është e pakontestueshme dhe ndonjëherë me të vërtetë ndoshta edhe si kombi jemi me fat, përveç se edhe si shtet që kemi një partner si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë, po shumë ka qenë temë e gjerë debati a republikanët ose demokratët. Tash me që flasin këtu pa dorëza shqiptarët jashtë Amerikës, domethënë kanë qenë më tepër propët për Partisë Demokratike. Po vlerësoj, nuk ka anketë, po shqiptarët brenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës për shkak zhvillimit ekonomik, për shkak që e kam përjetu qeverinë e Trumpit në ato 4 vite, më thonë, ma tepër kanë anu për Trumpin. Dhe më më është e mira që shqiptarë të rëndësishëm, pra të lobit shqiptarë, të realizuar atje që janë faktorë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i kemi edhe njërin krah, edhe krahun tjetër, pra i kemi edhe tek Trumpi. Kryesoria, ne jemi tamam pjesë e Amerikës, jo vetëm e njërës palënër. Kjo është mirë. Në fund, ndoshta shumë pak mund të këtë shkuar media se mund të abisedojmë këtë qështë, mirë, po kemi hynë në ndorë. Më në ndorë i djetë që është muaj shqiptarë. Kemi festa të rëndësishme. A ka diçka konkrete që mund zbulojmë para kohë për ndjekësit tonë, rreth asiste çfarë pritet që të organizohet në gjatë këtyre festave? Dita e Alfabetit, Dita e Flamurit, shumë data tjera që lidhen me këtë muaj. Është formu grupune pra në kuadrët të qeverisë Republikës Maqedonisë, ka mjetë edhe, domethënë, një buxhet i vogël i ndarë, sepse i kemi trashëguar ashtu, se i kanë harxhuar për çështje të tjera. Pa mirë, po pa më parasysh këtë, dhe gjejmë forma mënyra, dhe shënojmë mënyrë dinjitoze, pra edhe alfabetin. 22 nëntorin, sepse është vlera kombëtare, shqiptare, vetëmja që është në Republikën e Maqedonisë Veriut. Pra, dhe gjua nuk është pak, alfabeti nuk është pak, pra ajo që është vlerë të jetë çmueshme për gjithë shqiptarët, gjithandaj ku janë, po kjo për neve është edhe privilegj për shkak se kanë ndodhur në manastir, pra në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe do vazhdojmë pra me deri me 28 nëntor me aktivitete, janë kyçë edhe institucione kulturore, instituti për trashëgimi, universitete, domethënë akademikë, me aktivitete pra të larmishme për të shënuar mënyrë dinjitoze edhe ditën e alfabetit edhe ditën e flamurit, festat e nëntorit. Atë rregull që kam përdorur deri më tani për gjithë ata që na ndjekin, për fakt për gjithë mysafirët që i kam pas këtu. Në fund po hapini një hapësirë porosi mesazh, si doni, çfarë për gjithë ata që na ndjekin ose për qytetarët.
Uroj pra të kemi më shpesh dhe debatet të drejt për drejta, sepse në vetëm këtë manier pra dhe i zbërthejmë apo dhe i luftojmë ato fake news apo perceptimet të rrënjshme, që kretë kjo në funksion pra qytetarit a ketë informatën objektive. Dhe kur dhe ketë informatën objektive, atër dhe bënë edhe vlerësimin objektiv për proceset, për qeverit, për politikat. Dhe të me ditu, më të falendroj që për kohën, falendroj për gjithë bisedën, mëse që ndam shumë detaje, normal që ndoshta shumë edhe më shumë kohë do të na duhet për të folë për sa çështje kanë nevojë që të flitin ose kanë nevojë që të arti të gjenë. Unë urej që të gjeni sukses dhe besoj që do të jemi përsëri në kohë të caktuar në këtë pikë podcast dhe do të flasim edhe për çështje më aktuale. Dhe besoj që mbas një kohë gjatë do të vijë koha kur do të flasim pak më ashpër për rreth asaj që është premtuar dhe është realizuar. Unë do të kisha dëshiruar që të flasim për ato që është realizuar dhe mos ke gjëra që janë realizuar, por gjithmonë që studet jetë e hapur. Unë mund garantoj që dhe me të hapur, dhe në thamë mënyrë objektive, të vërtetë, të bisedojmë edhe të mirat edhe të këqija. Do të thonë këtë kjo në funksion pra që qytetarit ta ketë fotografinë e vërtetë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Ndërsa ju shikues në radio, ju falenderoj për ndjenjë që na ndoqët dhe bashkë do të jemi në Pik Podcastin e rrugës.